truit. Scomie mersi, creiti che duru, curoi nanaie, io nu che dorsu. Si mbretresha ime, sa do të doja që sot në këtë ditë nënës të isha afër teje të përqafoja me shumë dashuri, nëna ime e dashur. Gërbeti po na ndon, por me zemër e me shpirt jam me ty, loçka ime. Jam krenar që të kam ty e shtrajta nën, nëna ime. Andaj nga thësia zemrës time të uroj të të marsin. Nën të urojmë shëndet e lumëturi, inshalla edhe shumë festa presim së bashku. Unë bija juaj Suzana, vetë fizikisht nuk jam me ju, sepse me zemër e me shpirt jam afër juve, çdo sekond të jetës time. Allahu ju dha shëndet të dyve prindëve të mi, të dashur, jeni krenaria ime, ju dua shumë. Ju përshafoj shumë nga Nürnbergu, ty nëna ime dhe babi im, ju paqa me jetë të gjatë, shëndet e lumturi. Ju përshëndet unë vajza juaj Suzana.